Serbia po luan me Kosovën, ngadalson kapitullin e 36 të bisedimeve. Arrestimi i kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, me urdhër arrest ndërkombëtar, nxiti reagime e debat publik në Kosovë. Debati u nda në dy tabore kryesore. Njëri tabor vlerëson se duhet të ndërpriten bisedimet me Serbinë, ndërsa tjetri konsideron se duhet që ndaj Serbisë të veprohet me reciprocitet, pra të arrestohen shtetasit e saj, njëjtë siç po arrestohen shqiptarët. I shefja e grupit parlamentar të AKR-s në kuvendin e Kosovës, Myzejene Selmani, në një prononcim për Gazeta e Re, potencon se kuvendi i Kosovës duhet të mblidhet urgjentisht sa i përket kësaj çështje dhe ta shkarkoj delegacionin e bisedimeve. Kur janë çështjet madhore, në këtë rast çështja madhore është ajo e bisedimeve Kosovë-Serbi, i takon kuvendit të marrë vendime, sepse kjo nuk është çështje vetëm e presidentit, kryeministrit apo kryetarit, por është çështje nacionale. Kuvendi i Kosovës duhet të mblidhet urgjentisht dhe të dalë me rekomandime të sakta dhe të ndërrohet delegacioni komplet dhe të dihen temat saktësisht se çka duhet të bisedohet në Bruksel. Delegacioni kosovar duhet të përfaqësohet unik dhe të merren temat esenciale. Organet vendimarrëse të Kosovës së Bashku me Akademinë e Shkencave, shoqërinë civile e të tjerë të jenë një ekip që përfaqëson çdo gjë në mënyrë strikte, deklaron Selmani. Ndërsa sipas saj reciprociteti i arrestimeve varet prej asaj se a do ta përkrahë Kosovën faktorin ndërkombëtar, BE-ja dhe SBA-ja. Kjo nga që komplet çështja e pavarësisë së Kosovës është realizuar në bashkëpunim me këta faktor. Serbia ka të drejtë të ngrej akt padi për ish luftëtarët e UÇK-s, mirë por realiteti është se ata janë përballur me proces gjyqësor dhe i proces ka përfunduar dhe ata janë shpallur të pafajshëm. Krejt loja që ka po ndodh tash me arrestimin e Haradinajt në Francë, ndërtimi i murit Mitrovic, problemet që u shkaktuan mërgjimtarve në kufi janë pjesë e kapitullit të 36 bisedimeve, të cilat Serbia po mundohet ta ndalojë apo ngadalsoj. Kjo për arsye se në atë kapitull Serbia do duhet ta njohë Kosovën si shtet pavarur, sqaron ish deputetja e kuvendit të Kosovës. Sipas saj, fatkeqësia qëndron në faktin e mos antarësimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare, siç është Interpol dhe Europol. Euleksi, duke qenë pjesë e BE-s, është mirë që në Bruksel të merret me fletë arrestimet që lëshon Serbia çdo ditë dhe t'ju bëjë me dije për personat që i kanë përfunduar proceset gjyqësore, shprehet Selmani. Afrim Hoti, profesori së drejtës ndërkombëtare për Gazeta e Re, thotë se pavarësisht antarësimit ose jo në organizata ndërkombëtare, Kosova në një farë forme mund ta përdorë reciprocitetin ndaj Serbisë. Kosova si subjekti së drejtës ndërkombëtare normalisht ka vështirësitë e veta në kuptimin e antarësimit në organizatat ndërkombëtare në mënyrë që të jetë tërësisht e barabartë me shtetet e tjera. Sidoqoftë, kjo nuk duhet të paraqes problem, sepse duhet të marrin masa reciproke për atë sa mundemi dhe ku mundemi. Nëse jo në Euro ose Interpol, atëherë në qasin autoriteteve serbe në Kosovë, flet arreste për ta, e pse jo edhe arrestime kur të ketë hyrje ose kontrabandim ilegal të tyre në teritorin ton, si që jo rallë herë edhe po ndodhë, thot Hoti. Ramush Haradina ju ndalu të mërkurën në Bazel në akuzat për krime lufte dhe pritet që të dalë për para gjyqësis franceze, e cila do të marrë vendim nëse do të ekstradohet në Serbi me kërkes të kësaj të fundit.